Sigurisht e gjatë muajve pranverë, verë është një interesim më i madh edhe për aktivitete kulturore në cilën prej komunave dhe një komunë e cila le themi tash e disa vjet i qëndron besnike këtyre aktiviteteve duke bërë bashkë të gjithë qytetarët, por edhe ata të cilët janë në Kosovë gjatë muajve të verës është komuna e Mitrovicës, të cilët fal angazhimeve të cilat në faza fillestare kanë qenë krejt vullnetare dhe tashmë duke parë seriozitetin e tyre janë edhe një pjesë rëndësishme e komunës së Mitrovicës, janë të përvitshme këto aktivitete të cilat do t'i diskutojmë sot me të ftuarit tuaj, ata të cilët le të themi janë shkaktarët e këtyre ngjarjeve të bukura në këtë komunë. E mua në studio është Nora Prekoazi, drejtoreshe Fondacionit Demetra në Mitrovicë, gjithashtu angazhuar edhe në muzeun e kësaj komune dhe gjithashtu edhe Lulzim Hoti, drejtor në Shtat Arte dhe gjithashtu drejtor në Green Fest, që gjithashtu është një prej ngjarjeve të rëndësishme në gjithë Kosovën, por që mbahet në Mitrovicë. Në një mëngjes, faleminderit shumë që jeni me ne. Mëngjes, më djona, është gjithmonë kënaqësi. Edhe për ne, kënaqësi. Flasim për tema të bukura siç është pra jeta kulturore në Mitrovicë, po flasim për një komunë e cila ndër vite, edhe nga ajo çfarë na është thënë, ka qenë gjithmonë djep i kulturës, ka qenë vendi nga ku kanë mburuar artistët më në zë dhe që tashmë le të themi edhe gjeneratat e tjera, rinia kryesisht po mundohet me mbajt atë frym ani pse po flasim për një komunë me shumë probleme, me shumë ndalesa, me shumë probleme të cilat lidhen shumë edhe me ekonominë e varfër të kësaj komune. Megjithatë, ju po ja dini mjaft mirë me aktivitetet dhe do të flasim sot për atë se çfarë pret dhe çfarë është duke ndodhur në Mitrovicë këtë verë. Kush po e nis? Po mendoj është e vërtetë, është një komunë më specifike. Duke pas parasysh se me çka është konfrontu nga lufta dhe më pas, po në anën tjetër e gëzon një historik, e gëzon një trashëgimi, edhe një pedigre i saj për këtë aktiviteteve që ve saj diskutove. Do me thonë, nuk ka qenë letë, po nuk është asgjë e letë, askund. Po si do s'tjetë, kemi arrit me rezistu për mes artit, për mes aktivizmit, për mes punës komunitare. Do me thonë, edhe tash kemi arrit me i zhvillu dy festivale. Do me thonë, po flasim për festivalin e letërsi Zana, e cili është në edicionin e dytë, dhe po flasim për festivalin tash tradicional, që është Green Festi në Mitrovicë, që si vjet e gëzon 12 vjetorin. Po ja luajm pak kësë edhe lulëzimit me shtu në sajtime. Vetëm po mirë atë këta që thënë, po në gjithat është të vërtet që Mitrovica, krahas zhvillimit ekonomik, kulturor, cimë korët më hershme që të përmenit dhe ju, në kohën e Trepshës, për zonja, kur Trepshë ka pas zhvillim më të madhë. Dhe tash bashkë me zhvillimet ndryshme politike dhe ekonomike që ndodhin në vend, normalisht edhe jeta kulturore e merr një kaje më pozitive dhe mirëpritet më mirë. Kështu që s'mund të them që para disa viteve dhe sot është situata e njëjtë, meqenëse ka një përmirësim, ka një infrastrukturë më të përshtatshme për mikpritjet e musafirëve, të njëjtën kohë për aktivitetet në fjalë që përmendëm. Edhe këtë këto bashkërisht e bëjnë që Mitrovica t'i rikthehet vetvetes, t'i rikthehet edhe t'jetë i gatshme të përes e musafirë qoftë nga qytetet tjera, po dhe nga diaspora, po të huaj. Potenciali ekziston për arsye pozitës gjeografike që ka Mitrovica, për arsye të kalurës saj, për arsye të ëndrave që i kanë banorët e qyteti, kështu që ne vetëm po provojmë që sado pak aty ku ka pozitivitet, ku ka shpresë që t'i nxisim ato gzitza për një të ardhme më të mirë për gjithë banorët dhe për vetë rrethinë e mjedisin e t'i venë. 12 vjet edicion nuk janë pak, edhe kjo tregon edhe për le të themi një vendosshmëri për t'ia dalë edhe në kushte ku ndoshta nuk kanë qenë shumë të favorshme. Megjithatë Green Festi ka edhe pak ditë, po ndalemi te këto që janë kryer tashmë edhe ti promovojmë ashtu siç edhe duhet zana dyshe. Edicioni i parë mori mjaft vëmendje sepse ishte diçka ndryshe nga ajo çfarë kemi parë dhe tashmë keni pasur le të themi atë përvojën paraprake, suksesin edhe entuziazmin që ka mbretëruar në Mitrovicë dhe jo vetëm, dhe keni bërë edhe edicionin e dytë. Pra është bëtjual për një bote me poezia, po jo, të sjallë për këthej në të regju. Kjo është festivali letërsisë që si vjetë tash e mbylli edhe edicionin e dytë, edhe edicionin e parë, shtë librin e parë, kemi sjellë me ty këtu bashkë në këtë studio, po e bim vazhdimësin. Ska ka ndohë si vjetë, ka qenë gogja në level më të madhë se në edicionin e parë, se edicionin e parë ka fillu bashkë në fillimet e pandemisë, në me thonë ka qenë sfidë në vete.
Si vjet kemi pas ashtu një shtrirje të aktiviteteve me një periudhë kohore 6 mujore, ku janë zhvilluar 30 aktivitete kulturore, janë zhvilluar 4 punëtori të ndryshme, domethënë punëtoria e artit për fëmijë, punëtoria e dizajnit grafik, punëtoria e shkrimit kreativ dhe e teatrit, edhe kanë pas një ndërthurje të gjitha mes vete. Qa ka qenë karakteristikë është që kjo si aktivitet kulturor është shtrinë gjithë Mitrovicën, do me thonë në veri dhe në jug të qytetit, edhe në anën tjetër ka përfshi gjitha komunitetet e Kosovës dhe ka zhvillua aktivitet përveç Mitrovicës në Prishtinë dhe kemi shku pakës edhe në Tiranë. Pra, mu e me thonë që ka qenë një ndër eksperiencat ku unë jom dje shumë e privilegjuar me udhëheqë një punë tillë me një ekip shumë të mirë, po edhe me një morin, gjarjesh e personalitetesh prej të cilëve kemi mësu, prej të cilëve jemi inspiru mjaftë shumë, edhe prej të cilëve kemi japë kështu shkëndia ma të tjesh me të kriti organizimi. Në dore ki një botem, që është një kororëzimi një pune 6 mujore, pra është një vjetëshe të poetve të ndryshëm cilët kanë apliku me qenë pjesë e festivalit, po pasaj janë kororëzu dhe me disa portrete të tyre cilët janë pregadit prej punëtorisë të dizajnit grafik, pra është një punë e bashkëdyzume, do me thonë që ka ardhën këtë format, edhe mui me thonë që me e po kështu një botim më të rigju që është bo në formë të kasetës të atërshme, do me thonë është një punë mjaft e kanëshme edhe e bukur për sy, po të njëjtën kohë që trajton letërsin që i dedikohet gruas, edhe që hinë në ombrellën e artit si terapi për gjithë. Do me thonë duke e pas parasysh se kemi kaluar një periudhë mjaft të rëndë me pandeminë. Pra, do me thonë, krejt kjo ka arë, do me thonë, një format tjetër për edicionit parë ku nuk kemi pas audiencë, edhe është zhvillu në këtë vergjan. Prej aktiviteteve shumë për të në kanë zonë venë Muzejt Mitrovicës, por jo vetëm, do me thonë, jemi mundu me shtri aktivitetin dhe për në institucionet dhe ojëshet tjera të qytetit, në qendër të qytetit, në qendër kulturës, pastaj në bibliotekë, në shtatarte, në veri, deri tek Prishtina në Galeri Kombëtare të Arteve dhe në Tulla Center në Tiranë. Pra, kjo ishte, tash në fund e kemi botu librin, po ju vetëm këtë, do me thoni kemi tri botime, është botimi fizik që ti e ke ndorë dhe dy botime digitale, dy libër tha që janë bo me poezi, do me thoni është për gjitha ata që nuk kanë hynë dhejqën e këti botimi, pra se na nuk kemi festival që nuk jemi gjithë përfshirë, jemi shumë gjithë përfshirë se dhe kemi pas dëshirë me i përfshi gjithë ata që kanë shprejnë të rëse me qenë me njëve. Edhe një libër që është bo me një poete me cilën është hapë festivali, pra po flasim për poetën Bushnjake Zura Kalishkani, e cilëja ka qenë një aktivise, një gru shembull, e cilëja rishta zi ka ndru jetë, edhe kemi bo një libër digital me poezinë e saj, do me thonë edhe është për thujë ndër i gju, pra në bushnjakishtë, në shqipë dhe në anglisht, edhe po besoj që kjo ka qenë verzioni, të krijoj mura të reja të ndarjeve dhe komplikimeve kulturore. Ku, e përmendë pak muzeun dhe e thash edhe në fillim kur ju prezentova që je pjesë edhe muzeut të Mitrovicës dhe ti mundesh me ma konfirmu më së mire, po më duke se shtuar interesimi edhe për ta vizituar muzeun edhe gjendja atje më duke që është më e mira, po jo viteve të fundet. Gjithë qka unë fola tash është shkëndia kryesore është muzeu, do me thonë gjithë kjo botë reflektuese kulturore fillon aty, ka gjenezën aty. Muzeu i Mitrovicës është muzeu dytë më i pasur në Kosovë edhe është muzeu që gëzon një mori koleksionesh, duke fillu prej fosilive deri të qasjet multimedia, aktivitetet të lojit të tilë, pra që e ka zgju kureshën në tek vizitorët. Kemi pas probleme në pandemi, normalisht, po pas asaj kemi hapë dyrë tona, se zemrat i kemi hapë mati. Pra, ka interesim. Si keni mbyllë kur, se asë njëherë, po flasim për një periudhë gjatë luftës, dhe pas luftës ka qenë fështirë për gjithë muzejt e Kosovës, po prej që kemi fillu me u këndel me kuptu që muzejt janë qendra komunitare, qendra kulturore, hapsira, ku duhet reflektuat, po gjithsesi, ka interesim. Po ka edhe zhvillime, do me thonë momentalisht jemi pregatitit një ekspozitë së ri, që ka me trajtu temën e gruas parë fotografe në Mitrovicë. E, me zhvillim të aktiviteteve, me hapje të qasive të reja për ndërkomunikim, do me thonë gjithë se që ka hapsirë. Një prej vizitave që është permanente të na janë vizitat e nxënësve, do me thonë që bëhet në bashkëpunim me profesor dhe me arsimtarë të ndryshëm, kështu që mirë që ndranë, kjo veprimtari është mirë. Lol, di që para pak ditë është ka përfunduar edhe java e filmit, që është një tjetër pjesë, le themi, tradicionale e pranverës në Mitrovicë. Si shkoj?
Po, java filmit, kemi titullu java filmit kosovar, me që shumica filmave që kemi zedh për t'i shfaqur kanë qenë filmat të papar nga audienca Mitrovicës kryesisht, po mendoj për faktin që s'kemi një kinema aktive në qytet. Kështu që kemi provu t'i mbledhim të gjithë filmat suksesshëm, kryesisht ata që kanë qenë të shfaqur në ndonjë kinema në Kosovë, që mos të jetë gjithsesi premiera në Mitrovicë, por megjithatë një program i pasur me 8 filma. Të produar në Kosovë edhe që kanë arritë suksesin ndërkombëtare për një javë me resht, do të thotë janë shfaqur në hapësirat e shtatë arte ku audienca na ka befasuar pozitivisht për shkak se çdo natë kemi pas interesim të madh të rinjve dhe familjarëve të ndryshëm, moshave ndryshme. Edhe gjithçka ka shkuar mirë, me që ka ndodhur ato natë të bie shi, duke ditë se ambienti jonë është i hapur, kemi pas pak frikën e shiut, por megjithatë shiu ka ardhur ka Prishtina më shumë tani. Për shkak se ka pas interesim të madh, ne kemi bërë shfaqjen ose rishfaqjen e filmit në këtë rast filmit të Zoj që ka qenë i njohur ndërkombëtarisht dhe është pranuar shumë mirë edhe tek audienca jonë, është dashur ta rishfaqim edhe një herë. Kështu që mund të them që ja kemi dalë me mjaft sukses edhe jemi të kënaqur që mund ta ripërsërisim vitin e ardhshëm si një traditë re në Mitrovicë. Dhe Green Festi, që e tham pra e përmendëm shkurtimisht, janë 12 edicionet që do të shënohen këtë vit, ku bëhen bashkë artistë të ndryshëm apo jo? Çfarë është të planifikuar për këtë vit? Po, festivali Green Fest është tashmë 12 vjet që organizohet në Mitrovicë, edhe është një festival multidisciplinar ku përfshin aktivitetet në natyrave ndryshme, duke filluar ekspozita artistike, debate, fjalime mbi çështjet mjedisore, workshope për fëmijë, program filmash, animacion, program muzikor, program shfaqjesh filmave për të rritur, dokumentar dhe të gjitha bashkarisht përfshirë disa aksione midisore e përbëjnë një javë aktive të festivalit Green Fest. E vërtet është që ne sjellim artist edhe kryesisht provojmë që gjitha këto aktivitete të mbyllen me muzikë, andaj në ditët e fundit të javës nga 17:23 korrik ne do të kemi pjesë muzikore ku presim konfirmime edhe të bendeve të fundit që jemi duke diskutuar, që ti kemi edhe dalim publikisht me emrat e tyre. Po, deri më tani nuk kemi dalë me emra, kemi dalë vetëm me temën e cila është tema e edicionit si vjetshëm është fillo. Duke dashur me ngritë si çështje që të fillojmë si shoqëni të fillojmë kulturën tonë ose sjelljen njerëzore që kemi shumë të mirë që ka të bëjë me të fillimin e gjërave ose problematikave brenda familjeve, shtëpive tona ose borëve tona, këtë kulturë ta bartim sa më shumë në nivellet shtetërore ose institucionale, për arsye se dikon dika shkëputet kjo ideja e menaxhimit dhe rikthimit gjërave në vendin e vet, apo të kryerës detyra me përgjegjësi. Andaj kjo është thirrja e sivjetshme e Green Fest, edhe besoj që do t'ja dalim të ngrisim si një çështje që do të trajtohet edhe nga profesorët fushave nga shkencat shoqërore, antropologji apo edhe fusha të tjera kulturës. Pra nga 17 korrik do të nisë edicioni këtë vit apo jo? Po, 17 korrik ne fillojmë programin, implementimin e programit, ndërsa pjesët e hulumtimit normalisht kanë filluar edhe tash. Me që do dalim me publikime, do dalim me disa kumtesa shkencore në radhë. Sigurisht se pavarësisht vullnetit të juaj edhe të bashkëpunëtorëve të juaj në këto angazhime, le të themi, është e nevojshme të ketë edhe përkraje institucionale, përkraje nga komuna në këtë rast. Jeni të kënaqur, për shembull 12 vjet janë ndruar disa qeveri, disa kryetar, disa drejtor të kulturës në vend, po flasim për aktualisht, jeni të kënaqur me përkrajen që keni marrë apo keni bashkëpunim apo e vlerësojnë kontributin që ju po jepni për Mitrovicën? Mundë me thonë për qeverinë lokale momentale, do me thonë drejtoresha e kulturës është i drejtoresh që vjen prej skenës. Do me thonë është grua e cila ka qenë aktiviste dhe është aktiviste dhe ka qenë një prej përkraseve tona ndër vite me gjithë to aktivitetet që i kemi zhvillu. Përkraja është, përkraja morale, fillimisht është shumë e mirë. Përkraja finansare, ne gjithmonë kemi nevoja. Ka nevoja, do me thonë, ndoshta në Kosovë për një kohë gjatë nuk është kuptu qasja kulturore dhe ne kemi qenë me një rol tjetër, ku jemi mundu me sjell kulturën ndoshta dhe falas, për me e kriju audiencë, për me kriju lidhshmëri mes komunitetit me audiencën, po unë po besoj që Kosova është me një stat tjetër, edhe është gjendja dhe momenti ku të zhvillohet
kultura në level që duhet, për shambull në qofë se flasim për kurim ekspozitash, ose për pregaditje festivalive, këtu kanë kosta. Përkroja ekziston, vullneti ekziston, po gjithmonë ka mundësi për më tepër, që nuk do të thotë që tjetë vetëm me një lloj të përkrojës, kjo mund të me qenë të me thonë edhe një mori ndër institucionale, ose ndër qeveritare, ose edhe më tutje, po vullneti është aty, kështu që nuk mundi me mua në kubish, mundi me përruzu dhe me dëshiru që të vazhdoj tutje. Po dhe në rastin tonë, edhe me Green Fest dhe vetë punën që bënë organizata shtatarte, në hapsirat të cilat i ndajmë bashkë me dekresën, kemi një mbështetje të vazhdushme, edhe një kohë edhe për festivalin Green Fest, si një festival i vetëmi tradicional që i ka bërë 12 vite në Mitrovic, përshkraja ekziston edhe vetë nga dekresoja, përshkani, që shë tha dhe Nora, vetëm është qërtja me që është një industri e shtrejt, ku sa do të qovë që kemi mbështetje, kem ku ja gjejmë vendin mjeteve, përshkak se edhe artistët kanë qmimet e veta, kanë mënyrat e kompenzimit që nga njerë në shtë anisi arim. Po, gjëherë do të bërë përpjekje që të sjelim mirë më mirë qoftë aktivitete kulturore, qoftë edhe që njëtën kohë indirekt sjelim në zhvillim ekonomik. Kjo do të kuptohet që kultura nuk është vetëm sa për të thënë që bënë aktivitet kulturor, po ka një impakt ekonomik që ndikon në zhvillimin e qytetit. Dhe po flasim për një komunë e cila le të themi një pjesë të konsiderueshme të popullatës së vetë ka në diasporë. Po gjithashtu edhe një komunë e cila diaspora asnjë nuk e ka zhgënjur, ka qenë gjithmonë çdo verë atë. Edhe është një gjallëri këtë ndryshe në Mitrovica dhe njësoj edhe në komunat e tjera. Gjatë muajve të verës ka arritur grupet e mërgjimtarëve të anë, po vrejët ajo gjallëria në Mitrovica? Nora së është këtu i prej Francës, dhe kjo. Se ka vrejt këtë pjesën e... Por, së fund me kom pas rast me po për gjatë një javë, le thejmë ashtu, se si sheshi ka ndru formë, kuptimin që nuk ka pas asë shumë njerëz, dhe tashmë veç vrejt që kanë diku edhe një aspekt ekonomik, për shembull, kanë dalë shitës në rrugët me shumë larëshmëri produktesh. Edhe qmimet në bashkë janë rritë. Edhe veçanta kësaj është që gjuhët ndryshme tashmë për shesh kanë fillu të rinjtë që flasin gjuhët për nga vinë, ose kanë sjellë me vetën do një shok shoqe të kulturave tjera, edhe i kanë jepë larëshmëri e sheshe, që po vrejt ajo ardhja diasporës edhe mërkimtarën të anë këtë rast. Për çka besoj që ndikon pozitivisht si në atmosferën e qytetit, po ashtu edhe në zhvillimin e ekonomisë të vendit. Unë po shpresoj që të jetë një verë e suksesshme dhe e bukur për ju që jeni të angazhuar atje, për ata të cilët vinë dhe i shijojnë të gatshme gjithçka që ju përgatitni. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Shumë faleminderit. Kënaqësi me hapën mëngjesin kështu. Edhe që ishit bashkë, për herë të parë ishit bashkë. Faleminderit shumë. E këtu do të jemi me një pikë muzikore në këta minutat fundit e emisioni dhe këthejemi shumë shpejt për të përshëndetur bashkë.